kam përshtypjen që pati një teprim të forcave policore në përdorimin e gazit. Këtu po lëshohet gazi sikur është çokoladë, domethënë këtu është në Francë u përdor kur u prish u doq kafeja fyke. Pra që u mërzitën dhe ca njerëz në Shqipëri se kanë pas. Po jo te parlament, ja. Hmm? Te parlamenti shkon ata. Jo pa, po prishën kafe dhe atëherë dha urdhër, u dha urdhër që të pa i prekë parlamentin një në Francë. Po vrasën mu. Nuk vrasën mu. Asgjë. Do të thonë unë po vrasën po detani. Detani s'kan vrarë njëri. Detani s'kan vrarë njëri. Detani s'kan vrarë njëri. Po ta mbaroj pak erën. Ta mbaroj zotë Krista pak këto. Atëherë kam përshtypjen që ka një teprim, si duket policia dhe mazhranca duan të krijojnë iden, domethënë që këtu po cënohet diçka. Protesta në fakt ishte goxha paqësore deri në moment caktuar. E kam përshtypjen që pati një abuzim me forcë nga ana e policisë për të degeneruar protestën, për të delegjitimuar protestën, po kjo është fakt. Po është fakt tani se u dhan pamjet, u dhan, pati një hedhje masive bombash fare të pakontrolluar që e shpërndau realisht protestën dhe ikën gjithë njerëzit, njerëzit u shpërndan. Kur mbetën 5 veta, iku dhe ai që komandonte protestën. Ky është fakt konkret. U godit protesta si një protestë që godiste institucione ndërkohë që nuk u nis si proteste të tillë. U shpërndan uji policëve, kishte një manifestim qytetar, po tani unë me të drejtën, me të drejtën e qytetarit për të protestuar, jam në çdo epokë, në çdo kohë, në çdo situatë, sepse ai ka të drejtë të revoltohet. Unë kam të drejtë të mos jem me qeverinë, edhe pse shumë njerëz mund të jenë me qeverinë. Më jam minorancë, po dhe si minorancë duhet të respektohem.